Problemi kryesor i sigurisë në Shqipëri mbetet krimi i organizuar. Përkundër pretendimeve të qeverisë aktuale se viti 2026 është karakterizuar nga protesta të induktuara përmes manipulimit masiv të aktorëve të tretë, raporti i fundit i Këshillit të Vlerësimit të Sigurisë për vende jashtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, OSAK, vendos në krye të listës një tjetër dukuri që tani më e identifikon Shqipërinë. Grupet kriminale shqiptare vijojnë të jenë aktive jo vetëm brenda vendit, por edhe në rrjetet ndërkombëtare. Ato janë të përfshira kryesisht në trafikun e narkotikëve, pastrimin e parave, korrupsionin dhe forma të tjera të krimit transnacional. Përplasjet mes grupeve rivale kanë sjell her pas here atentate dhe vrasje të synuara, megjithse këto incidente zakonisht lidhen me botën e krimit dhe rrallë kanë si objektiv qytetarët e zakonshëm ose vizitorët e huaj. Në një pamje të përgjithshme, OSAK e vlerëson Shqipërinë si një vend me nivel të moderuar të rrezikut për sigurinë, të sigurt për vizitorët, duke cilësuar se shumica e protestave zhvillohen në mënyrë paqësore, ndonse ato mund të shndërrohen shpejt në përplasje me policinë, veçanërisht kur lidhen me çështje politike ose vendime të qeverisë. Sipas raportit, protestat organizohen më së shumti si reagim ndaj akuzave për korrupsion, vendimeve të qeverisë, proceseve gjyqësore ndaj figurave të njohura politike, si edhe debateve për zgjedhjet. Raporti sugjerohet Departamentit Amerikan të Shtetit si indikator i përgjithshëm në funksion të përpilimit të materialeve më të hollësishme për çështjet e sigurisë.